Në hapësirat e teqës së madhe balkanike në Gjakovë u bë shpërndarja e hashures tradicionale në respekt të ditës së pavarësisë së Kosovës. Hashurja tradicionale si ceremoni unike e teqës së madhe balkanike tashmë shpërndahet në secilin 17 shkurt. Kjo shërbes i dedikohet pavarësisë së Kosovës si sublimim i sakrificës shekullore të popullit tonë për liri, pavarësi e dinitet kombëtar, tha demokrat Zhubi përfaqësues i teqës. Është viti i 10 jubilar i shtetit të Kosovës, po njëtën koha dhe i shpërndarjen së hashyrës së pavarësisë. Hashyra është simboli fiturës, popullin jonë me këtë rast të shpallës pavarësisë ka buni hap, ose një fiturë të vogël, në krimin edhe në arritjen aspiratave të kombit tonë, e që është bashkimi i kombit në një shtetë të pandarë dhe të vetëm. Andaj ne po vazhdojmë edhe këtë vit të bëjmë shpërndarjen e pavarësisë në këtë shenjë që është një fiturë e popullit të Kosovës. Ai në emër të teqës ftoi leadershipin e Kosovës dhe qeverinë e Kosovës ta qeverisin vendin ashtu siç duhet. Duke ditë rëndësinë që ka besimi, religjioni e në fakt teqja e madhe, për arsye se edhe kalunja e saj, por që nuk kanë ndajt asnjëherë, nuk kanë ndajt duar kryq në proceset e vendit, edhe kësaj rrallë mundohet që të paktën me mesazh të thret leadershipin e Kosovës dhe gjithë ata që janë të angazhuar në këtë aspekt që t'jenë unik edhe të mos bëjnë gabimet edhe të mos bëjnë ato që ne edhe populli në veçanti dhe t'i partë pasojat. Sot në 10 vjetorin e pavarësisë së Kosovës lutemi për paqe, zhvillim e mirëqenje për popullin tonë, por sot lutemi gjithashtu për paqe, mirëqenje e zhvillim kudo në botë. Sot i kujtojmë të gjithë ata që ranë për lirinë e Kosovës dhe falenderojmë të gjithë ata që na ndihmuan drejt lirisë dhe shtetit tonë, than besimtarët.